që janë burë e grupa, fëmi për kërkën but, janë djegë, nuk është hera parë, është hera, tre që e djegën, që di që në mërën, asë ka bujdo shteti, asë bashkija, që kështë në botë. Kja vetëm sistemi komunitë, se nështë nuk asë gjatë në botë tjetër, kja është pak nësia. E tonë kësa lagje, e se edin shumë mirë për këta dy shkretit. Të dy janë sakata, unë atë gruhina, unë e pështova, nuk mujta ma me dëru, e plaku, plasi, gazi, unë dula jashtë, mujta. Grunë e zurra jashtë, e kena që më ambulancë, ka shku në spital. Po, një është me dashës janë të vetëmuar, jetojnë të vetëmuar? Po, të vetëmuar, ka nërë i zetë herë, ka nërë, qoftë, zjarëfikës e ka ardhë, në qoshën edhe ambulancë e ka nërë, e kanë që i kanë vizitu, i kanë kësi për këtu. Kanë qenë të smurë? Kur, po njeni ka kësë këtë, që ka karrocen, ne kena një mujë, kena pëllitë singhare, dhe i gjotë jetër anë e këne, se s'kanë pasë mundësi. Kja vdekja e ty në ashtë me dashë, kja është me qëllim. Pse me qëllim? Pse nuk kanë dashë me bu dorë, nuk dojnë dorë, dojnë pak nashtina, dojnë poshtorësina. Pa mirë, dojnë mi largu nga paljesa, ku si? Nuk ka aljesi, këta kanë gjenë me qira këtu. Këta zatnit nuk kanë gjenë për me metu, se janë të smurë, janë pa kam, pa durë. Shkojnë i shimë në dhe grunë, Luqin. Aja Luqin është një grunë zoj shkodrane, se unë e njefë, se unë kam kënë fmi kërë e njefë atë, ka po në floktore në parrutë. Pa moshtë e bërë gjithë gjithë vetë, si ka farë zotë i fmi, zotë i kanë lani to për me dekë. Si e ka e minë këj i shoqi? Musa. Musa kush? Me të rënët për zotën, se me qira kanë gjenë i tu, na i kina një mu si... Qësa ko janë me qira? Për zotën, për zotën, për e dy vetë i di unë që janë i tu. Mi ju se të afrëm, kanë... Nuk kanë asë i gjo, kërkës t'i kartu, një në shkërëzë. Si e ke jam rëndi? Isa Kulqinoku.